Bismillah, salatu wa salam ala Rasulillah. Fillimisht, pa tjetër, detyrë dhe obligim të falëndrojmë për kryesinë e xhamisë dhe juve si xhamat që po bëheni sebeb që na hoxhallart me ecë në fytyrën e tokës për me i përha fjalët e Allahut dhe me fitu sevapin, inshallah. Dy fjalë të shkurta. E para, Malla Salia, imam ju i tha, kanë qef me përshëndet xhamatin. Është e vërtet se kemi dëshirë na me folë para një xhamatit i cili ka dëshirë me ndëgju porositë Allahut du Gjelal dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se njerit, se cili për neve edhe nga jetë e vetë, nuk i folët gjithë dokun. Në shumë vejnë e shkon, me nejtë, me bo më abet, e si bohët më abet. Pse? Si qëllon me gjlisi, si qëllon burat me gjlisi, edhe si hapët goja asë pak ati. Mirë, po kur vim kësi me gjlise, në kësi të vime, në vendet më të mira në tokë, atë janë gjamiat, me njëzit më të mira në tokë, janë ata që falën, atë normalisht e ki dëshirë me folë me ta dhe ki dëshirë me përcjellë një porositë një mesaj dhe me shpresë se ke folë një fjalë që e knaqë Allahun Dhul Gjelal e fiton me atë fjalë gjenetin insha Allahu Teala. Porosia e dytë ose çështja e dytë që desha me përmend është a keni parashtu pyetjen pse kjo xhami e juve po bëhet domethënë shpesh me pas mysafir? A fu, ke gjamiat ka mësafirë si të jua? Unë e sa din, nuk janë ke gjamia që ka mësafirë si gjamia juj. Dë thot, Allahu Dhul Gjelal i ka pa zemrat e juve, edhe ka pa dëshiren e madhe tuj, për mu freskue me këshila dhe porosi, dhe po valeton, dhe po andihmon, me pas mësafirë pak ma shpesh, jo pak, po shumë pak ma shpesh sa vendet tjera. Dhe me ketë, ju si gjemat dhe më thonë, e keni dëshmu fillimisht interesimin tuj për dinin Allahut, e dyta, ka dasht Allahut Dhul Gjelal që atë dëshirë për ta kalu një qast të javës apo ditës një mësim për mësimeve të fesë Allahut Dhul Gjelal të va realizon. Së shumë njëzit kanë dëshirë, mi po nuk u realizohet. Dhe lusim Allahun Dhul Gjelal që vazhdimisht të jap hajër dhe bereqet qilit të xhamis edhe juve si xhamat edhe hoxhës tuaj të nderuar që t'u bën siç ka bëu dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose siç ka treguar dhe ka thonë inna min al aqwami qabura që Allahu i ka bëu çels të punëve të mira dhe mbyllës të punëve të këqija. Do të kështu i ka dhënë Allahu Dhul Gjelal njerëzit e inshallah Allahu vazhdimisht juve do kryesin e xhamis, hoxhën tuaj të nderuar, edhe juve si xhamat ju bën çers të veprave të mira dhe mbyllës të veprave të këqija, e ju paguon me shpërblimet e tij në dynjë, e shon bereqetin e tij mbi ju në dynjë, e inshallah Allah ju shpërn edhe në ahiret. Kjo është nderi i madh edhe do të përgjith xhamatin, domethënë e këtij vendit që para jush më qen dhe hoxha i nderuar e kremit që është shok i joni dhe hoxhi i nderuar që do të Allahu ka dash dhe e ka letue ardhin e ti do të deri këtë vese, për ne u bo pak ma letë pa viza, mirë po me këta me viza, po edhe ajo është një të ufik që thuhet, një sukses që Allahu ja ka dhënë, se normalisht ju e dini punën e vizave, dikujt i qelet, dikujt i mshelet, ama kur është një jeti mirë, kur është qëllimi i mirë, kur është dëshira për me shërby këtë fe, Allahu i qelë dyrë, edhe elhamdulillah takohen muslimant, sikur se thash në vendet më të mira në tokë aty janë xhamiat, e inshallah u tala hoxha e krejmë e tha, nëse takohemi në dunjë, përse i takohemi këto vene, e unë e kam një do pak më ndrysh, e thamë, si imi takohen këtë xhami, inshallah takohemi në xhamin e madhe në qabe, në haqë, edhe ati është veni mirë, e mas tive takimeve në venet mira, inshallah takohemi në venin më të mirë në gjennet. Zotë ju është përbleft, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammed, wa akhir davana, alhamdulillahi rabbil alamin.